fort të dyve dhe ishalla po shpëtoni ju të dy, se jam e stresume, se nuk dua t'iki asnjëri as tjetri. E dim të tërë që Iliri është i shpëtum dhe çdo gjë diskutohet midis Sarës edhe Zhakut. Po, drejtë me ta thëmë atë që ka bë, dje nuk është se ka dalë mirë. Do mbajnë kontrapedalin që bën Zhaku, apo do mbajnë kontrollin që bën Sara. Dhe ky, domethënë, është një moment që të gjithë ne, po dhe sidomos e zonja e punës, e kupton shumë mirë dhe është në drejtën e vet me pas ngarkesa. Edhe ça me bë tash unë? Me duru? Atë jo. Me duru. Është vetëm një batut në lojë, jo, nuk është jo, një, nuk jo, është, jo, mër, nuk, nuk është një gjë që ka shtresa. Kurse A nëse ka shtresa, unë tërhiqem, sepse unë nuk kam Po jo, informacion. pra se nuk di gjë. është, e ka atë tendencën që do me tul që shiko se ashtu. Unë e toleroj se është më e vogël, nuk ka atë A, edhe ajo- edhe ajo- background, edhe ajo- edhe ajo- tjere tjere dhe unë e toleroj Edhe ajo shumë atë herë. tha mbrëm. Unë u tërhoqa, u largova nga tavolina, nuk fola, sepse unë, Kush s'ka fol? po pra, nuk e zgjata që Po jo po boll e ti, ka jo po. zgjat. Mirë pra dakord, okay. Se Unë po dhe them, sa bëne e ka bë unë po tepër. them çfarë më tha. Unë me po- njerëzit që i du fort, njerëzit e mi këtu unë kam kujdes. Nuk shkoj mira. Me të gjithë duhet pas kujdes krahasimisht me ca të tjerë Unë po them me njerëzit që rrim më shumë te. Krahasimisht me ca të tjerë që na janë varë Ca nuk ja kam dhe i leju. kemi në kurriz. Edhe i kam Po thënë mirë, ty të mbylle. duk normale te pishina që si i fliste Ilirit në syt mozet ashtu, tash se s'po du mi hap krejt muhabetet, dhe unë i shtysha dhe i thosha bo. Ai ishte këndvështrimi i asaj, që mos Po, i zgjasi këtë këndvështrimi i telenovelë asaj se nuk t'ja sjell thot asnjë gjë. veç, t'ja thot veç, jo ashtu duke e godit. E pra, sepse ajo, kur vjen puna për nominim dhe për lojë nuk i shohin syt dritë. Kaq pik. Nëse është kështu, të rriqem Pa, unë, shumë pra por është unë nga jashtë, Nuk, unë nuk nga jashtë kështu reagoj e shoh. kot. Janë shumë gjëra që unë si them dot. Nis. Ka gjithmonë vend për indietro, unë kështu mendoj. O e kam S'është punë E kam indietro. toleru edhe një gjë tjetër shumë më të madhe që e ka thënë publikisht dhe prap e kam toleru. Po e toleroj pak si shumë. Po pse s'e ke sqaruar këtë gjë? Ja kam thënë edhe me shumë terezi. S'bën i thash. Jo të rrish ti të mash një javë rresh na kështu. Vetëm për të mbajtur gurin dorë ti, e duke na lënë neve ose pse? Sepse nuk i shohin syt dritë për lojë. Në vend që thosh, ej, shiko, njerëz të dashur, kështu jam pyet, kam fol, kam thënë, e duke maj, duhej me janë nxjerr me zor. Pse? Se do të me marr majt sigur loje. Vrisni veten juve. Mbase unë se kam të qartë kornizën e gjës, ti i di më mirë, po ajo mbrëm ishte një gjë që nuk duhet të ndodhte. Këtë di unë. Jo, po, Unë edhe këtë unë. di. Po pra, Do po të tash thënë, 1, 2, 3. Fokusi duhet të jetë diku tjetër. Janë të paktën Po një patjetër, paktën një 3 Romir, veta po unë për që loj nuk të bi as ty, nuk i bi as Ilirit, as Levizës, as kërkujt. Si ishte e rëndë, ajo ishte në lojë e sipër, ajo ishte Po e jo, rëndë. jo më burrë se si isha aty, po le tash. Dhe unë, qofse di diçka për dikë të dashur, një mënyrë tjetër i them kujdes. Jo e merr ti gjithë përgjegjësinë me fol broçkulla ç'a dush ti. Në televizion, pa dijeni. Këtë pjesë unë nuk e njoh. Po ta njihsha, do t'jepsha edhe unë opinionin tim. Këtë pjesë unë nuk e njoh. Marrjen e protagonizmit në gjëra që s'të takojnë, domethënë unë Marrja e protagonizmit unë? Me kënd marr? Jo, jo, po flas nëse e ka bërë Sara këtë punë. Nuk ka nevojë Soni Malaj për protagonizëm. Kjo është pak më Nuk kisha për Soni, e kisha për Sara. Doni portokall? Jo, jo. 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 Çfarë po shikon? Ato amitat po shikon? Jo, po shikoj një Një gotë birrë. Gotë verë të bardhë që rri te Qafshtama. Lënë Sara. Ka shumë mundësi ta ketë lënë Sara. Do një birrë. Po merre pi. Nuk dua. Mbaroj këtë cigare, ndoshta. Mbaroj dhe këtë peshk. Edhe të rregullosh mikrofonin. Peshku i mirë sot, ë? Si përfundim. Shumë. Shumë i mirë, e di pse. Bëhet qejfi se... E di pse, sepse... Mbas dështimit pa. E hëngëm të ngrohtë, jo, ai nuk ishte dështim, thjesht arriti... Ishte perceptiv. Arriti i ftohtë në finale, kjo është. Si puna e erës lakës. Ajo është tjetër gjë, pastaj. Bësh gjellë me... Ka qa drazë dhe. Bësh gjellë me lakër dhe mos mbajë erë, kjo është... I kita shumë qa kokën ti me gjithë lakër. Tu ne të zi lakër edhe. Gjellët duhet jenë me shije dhe me shijen e duhur, pa asnjë lloj ekzagjerimi ose ere. Se këtë e vuajnë të i zanë, qik nga mami kur gatunte, që mbushej shpia me era qepë, me era lakër, me era prasë. Amon i thoja se nuk di ku, ku t'i çoj rrobat. Rrobat në dollap të, të majtë era prasë. Merr, merr futi të gjitha nga, nga vendimi i lavatriçes. Çfarë thoshte mami? Ma harxhove lavatriçen. po ça të bëjmë, ti ma harxhove gjithë, gjithë prasin i thoja kësi, gjithë pras për gjithë lagje. Edhe kjo më ka ngele edhe kur gatuj përpiqem ta, ta eliminoj direkt. Nëse. Ja e. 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 Unë di, unë di një gjë që ky prime i kësaj radhe do jetë. A thu, a thu pse? Inshallah del që Moza nuk don me bo shqiponjën me dur. Gjë më fatale se kjo s'kisha një gjumë një jetën time. Tu analizu ndërkohë fëmijët e tjerë, është tmerr, një di që të Nëse, ti lej ca gjona për më vonë. Alba i Zotit. Do bëhet një frullato që s'e kem as e imagjinon dot. Se do ishin këto 10 vitet fundit kështu, vallahi nuk e kisha menu. Sinqerisht po them. Prandaj na i lanë madamat brenda. Prandaj e bën atë switchin. Dhe më vjen keq që do do kenë çfarë të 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 dërdëllisin. Këtë më vjen. Unë jam shumë i qetë. Me veten me Patjetër, po të dërdëllisin ato. Prime, prime i atyre do jetë prapë. Ja. Inshallah nuk të bllokohet baza. Do ta mbaj kështu si antenat e dajtit. S'kam çfarë të bëj. No, no, Arbana nuk është ashtu Arbana. Kam qesh dje, Arbana. unë se vdiqa. Kur Arbana, unë i kam kushtuar asaj 2 orë nga jeta, sa 3 orë. Fiksu tu e pa. Ma naqa po, ka troja. Ka troja. I kisha fiksu, e se kisha dhe këtu në diagonal, afër, isha, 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 thosha me vita, ti them lej herë, pastaj kisha hallin, po i hypin nervat me Po nuk e leja dot se... Po ti ta kishe lënë më burrë, se aty e kisha. Po më binte kjo se Jo, jo, ky- ishte më i lartë. Po, ky ka një gjë. Edhe kisha atë të linos që ma kishte shkly këtë, Ky ka se një gjë. nuk takonte në tokë, po Ky ka- t'ishte taku në tokë. Po ta majshe kështu. Ky ka një gjë, jo, jo, jo. Si jo. mund të flasësh Nuk munde, nuk munde, se e pash unë. Ky ka një gjë që kur niset të vërsulet, rri në këtë pozicion Po, këtu. po edhe Dhe ti. ka dhe një tendencë, dhe kjo e tërhiqte, Të dy. edhe pastaj Merrte shpirtin si kapistall këtu. më- edhe pastaj ngeli këtu dhe thoshte, vaj. Jo, unë kur jam me nerva mbështetem. Mirë. Unë mbështetem ose fus durën në Gjini xhep. kam Po dhe ti e ke kështu si puna. Po, edhe Romiri. Edhe unë, nga këmba përmbi këmbë. Po, tak. Qoftë se nevrikosem, çohem pastaj. Dëgjo tash ti. Po unë Romiri. Jo, ti e ke me çuarje në këmbë dhe dorën në xhep. Nëse, nëse Soni çohet... Aman mi mitoj që nga mos e vdes, të lutem. Jo ti nga këtu, këmba për mbi këmbë, jo. Digjo Ermiona të shti. Një moj gocë. E ke gocën në moshën e saj dhe shkon dhe na bën moral ne për atë, kështu që mbylle gojën. Edhe pak busti kështu, pjerrtazi. A, po, a? E myte, e myte. Nëse unë mendoj që në qoftë se nuk do ishte vera përpara, kjo, kjo do zgjaste shumë. Kjo ferma do shkonte edhe i muj e gjysë dy tjera, pa po, frikë. Kishte fillu në janar, po. Pa frikë. Me ne? Pa frikë. Duke na fut kështu të rinj për me na përzi? Shive 10 ditë e funit, po, ne 10 ditë e funit dikur e di si ishim pa luze. Ku kush le këtu me qenë pa luze? Pa luze kena qenë. Është një imazh fantastik, a, dua ta them këtë gjë, fantastik, i imi dhe Donaldit. Edhe ishim me ato kokore, se ishim vesh si Disneyland me... Ditët e fundit, po, që vërtiteshit në shtëpi. Unë isha Arush Panda, ai, ai ishte Lepurush. Po pse vetëm dy veta kishit ngel? Engjëll edhe Benjada. Ah, katër. Jo 10 ditë e fundit, java e fundit më ishte. Po, hajde. Edhe na dhanë këto që tani duhet të rrishim gjithë ditën me këto. Ishim aq të lodhë, po aq të lodhë, që edhe pa gjumë. Ti ishe Arushi Panda. Unë isha Panda. edhe është një skenë, unë shtrirë, është, është një skenë si puna e kësaj, shtrirë komplet, me atë gjënë, se më binte dhe këtu. Ilir, kujdes mikrofonin. Nëse, një histori. Shtrirë. I vdek. Lepurushi. I vdek. Dy pet. Nja 2-3 orë aty, pa lëviz, fare. Po fare. Prandaj po them që nuk është tjetër gjë komplet. Ka qenë shumë e bukur. Ja edhe ne besoj ashtu. Po, po. Unë si gjirafë, ti si... Se po vle. Se u qeka. Tani ka tani pas ka fillu fermë. Unë si gjirafë, ti si ti si ti si çfarë ishte ti gomar? Jo gomar. Hien. Hien, ti si hien, hien. Visi si gomar. Hien nga zha, thënë nga Zhaku, mi thënë nuk di, është kompliment, po. Varja. E ka dhesha që i ka me ne. Gjithmonë. S'kemi më peshk, që t'i japim, ca speca mund, verë s'ka, speca ka. Kujt? Sikur të vinte në tryezë, të vinin në tryezë, ja se një, dy, speca. Qyky. Pjesë e jetës tonë, padiskutueshme. Shkëlqyeshme. Shyqyr që i kemi. Nganjëherë shkoj aty, ha. Rri, Merr zarfin edhe je, rri veç me bë muhabet. ose merr bateri. A mund të rri çik? Mirë rri. Po, edhe rri shof atë zoom. Keni gjë me fol jo. Mirë, si ke qenë? Mirë, ti mirë? Po, mirë. A je mirë? Po, jam mirë. Edhe rri si pemë. Të këti. Po, po. Kush kështu? Kur futem aty që rri kështu, se ngjan si një lloj del jashtë prej këtu. Pra dhe, dhe kur nuk janë në prezencë, thjesht të largojnë çik nga...